Që duhet mi bo naj plan. Naj plan. Ku në? Unë e ti. Duhet mi bo naj plan të mirë për lojë. Se s'ju merr mendja këtu, se na dy s'është që rrim shumë bashkë, e ka ah. kupton? Mhm. Edhe duhet Qërë? Pam, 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 pam. Ngam tash mos u ngut. Për me menu mirë, ti ça don me bo, qysh don me vepru? Jo, jo, unë s'po të për sot e nesë. Po, po, pe di unë, po dhe për në vazhdim. Po, ky vazhdim, ka kohë. Po dhe. E për mos ti me pas energji për qitë kohë, shembull, për me pas motivacion, duhesh me pi patjetër një goplës. Publicitet, e ka për reklame. Këtu e ki Energy Day, Energy Night, Energy Zero, Energy Mystery, çfarë dush? Ti Energy Night, jo, unë nuk du. Faleminderit. E ka marrë vesh, po duhet kështu. Të na eksplodon. Jo, jo, hajtë. Hmm. A mu kallzoma ti mu Çfarë lloj loje po ki qef ti me lujt? Me kam, a qysh po don me ecë? Veç ta di kështu si si. Jo, veç ta kom parasysh. Tash ti. Ose ti po mendon, ose ti po mendon në vazhdim që të ndërtohet vet. Në vazhdim normal. Po dhe tash na përafërsisht e dim kush mund me kon i dobt. Përafërsisht. Është herët shumë, po përafërsisht në një ditë. Edhe si dihet apet, po them. Po unë s'kisha dashur me sulmu dobtin. Më se ecin, vetë. Duhet më kap me... Po më dhja. Hmm. Për që ata ju kom thonë, tonëve, java e parë, është ma e zëshme dhe javën e parë keni me qu mirë tonë me njëni-tjetrin. Mm -hmm. Krejt. Se derisa të njoftoni, derisa t'jo mësoni pikat secilit, e derisa t'jo mësoni o qarkullimin e gjakit, qysh merr fryma. Dhe na i fërët nga vetë të bo, më din, pam, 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 na dy mes veti. A po kupton, këto sene lindin vetë se jo, jo, gjatë kohës lindin material, a po kupton. Po unë po them duhet me majtë na qitë kontaktin, qysh e kemi. Hajt, ti mos ta nin, hajt, unë e di këto, pa më ma thonë ti mua. A e ka kupton? Hajt, se ta kisha bu në me, unë, qërë, ta kisha bu, oho, unë ta kisha bu ty me metaforë, ta kisha bu, e di, jo, se ta bu në atë natë, mi mroma e di. Kot s'ta buna. E di, po e kom ditë, në ti mos ta Pasha të madhin Zot e kom ditë me një. Në Allah. Pasha Zotin. Se të këshyra direkt. Po e di, e di, e kom, edhe një farë shikimi ndryshe ki pas, e di. Po di? E di, krejt e kom ditë, në ti mos ta nin. Demek që, here we go. Yes.